Fermierët e fshatit Voran po gjejnë alternativa të tjera për të shtuar si përfaqet e mbjella dhe kryesisht ato të agrokulturës frutore. Ata po orientohen drejt drurve aror duke mbjell ara e lajthi. Një ndër arsyet që po i shtyn këta fermier që të orientohen drejt këtyre kulturave, është mungesa e tyre në treg, si dhe kostot më të ulta të prodhimit të tyre, krahasuar me kulturat e tjera të drurve frutor. Një prej këtyre fermerve, Koli Firaj, na tregon se ai ka mbjell një sipërfaqe të konsiderueshme toke, rreth 1 hektare gjysmë me ara e lajthi, dhe shprehet optimist se fitimet do të jenë më të larta, edhe pse do t'i duhet të presë të paktën 10 vjet për të siguruar prodhimin e pemtoreve të mbjella. Arorët është një risi për, sidomos për zonën e Korçës, po thuaj se janë nga fermerët e parë që kam investuar në frutikulturën e arorëve, mendova që të investohen në për arorët, duke marë parasysh dhe faktorët e tjere që çmimi arorëve aktualisht është shumë i mirë, shumë i këndshëm. Besojmë se në vitet e para, pasi të hynë në prodhim, do marrim atë mundin tonë, me gjithse do kohë që të presim. Një parcelë me arorë që nga viti i mbjelljes, një fermer duhet të presi minimalisht të paktën 10 vjetë. Kanë dy kultura, të cilat besoj se do kombinohen shumë mirë, ato janë të mbjella në një parcelë. Një pjesë e fermerve të Dvoranit, një nga zonat më të njohura për prodhimin e variteteve të ndryshme të mollëve, po heqin dorë nga kultivimi i kësaj kulture, për shkak të zhgënjimit që kanë pësuar gjatë viteve të fundit, nga mungesa e tregut për shqitjen e tyre dhe mos sigurimin e të ardhurave përmes tyre. Duke marrë parasysh që molla është i tingull për tregu, bile molla apo ben 2-3 vitet e fundit e shitur nën Kosovë, bile në rastin më të keq ka ngelur dhe stok fare apo është edhur poshtë, nuk kam vendosur që të merrem me këto kultura. Fermerët kërkojnë nga ana e shtetit që të kenë edhe mbështetje më anë të subvencionimeve, duke marrë parasysh faktin që po investojnë me një kulturë të re, fitimet prej të cilës nuk mund t'i parashikojnë.